Prej ditës në stadiumin e Rëllbenja të pak të në 60 vënde për realizimin e vaksinës ishin përgati për ditën e sotme, e cila shënon nisjen e procesit të vaksinimit kundur COVID-19. Në fillim të vitit, Kryeministri Edi Rama kishte njoftuar se ishin garantuar 500.000 doza nga kompania Pfizer-BioNTech. 10.000 dozat e para pritet të mbrinë në javën e 3 të janarit. Paralelisht, autoritetet kanë qenë në bisedime bilaterale edhe me disa vende të tjera. Dhe vaksinimi që fillojmë sot është rezultati i parë i një prej kanaleve bilaterale me një vend bashkimit evropian, të cilin nuk jam i autorizuar ta bëj me dije se cili vend është, dhe kjo për shkak të kërkesës së tyre vet. Bëhet fjalë për afro 1000 doza të siguruara për të nisur procesin. Ministra e Shëndetësisë Gerta Manastiliu shpjegoi se në bazë të planit kombëtar të vaksinimit, mjekët infermierët që ofrojnë shërbime në spitalet tona COVID do të jenë të parët që do të vaksinohen dhe vaksinimi i tyre pra fillon sot dhe do të shtrihet në ditët në vijim sipas kapaciteteve të planifikuara. Më pas do të vijohet me të gjithë personelin shëndetësor afro 23.000 vet, alternuar dhe me moshat e thyra mbi 75 vjeç, duke nisur me ata që jetojnë në shtëpitë të moshuarve dhe në institucionet e kujdesit shëndetësor e social. Në ditët në vijim, Shqipëria pret të marrë dhe afro 2.000 doza të tjera, nga të cilat një pjesë do të shkojnë për personelin shëndetësor të spitalit infektiv të Prishtinës. Kosovën nuk do ta lëmë veç. Kosova është në COVAX, por s'dihet se kur mund fillojë. Ne nuk ja zgjidhim dot hallin, por që t'ja qajmë, jemi jo të detyruar, po jemi shumë të natyrshëm të prirur ta bëjmë të gjë. Kryeministri Rama u shfaq sërish kritik ndaj Bashkimit Evropian, i cili e la jashtë planit të vetë të vaksinimit Ballkanin Perëndimor. Është jo vetëm e pa pranueshme moralisht dhe politikisht, por është edhe pa justifikueshme logjikisht. Është pa justifikueshme logjikisht për një arsye shumë thjeshtë, sepse Bashkimi Evropian nuk i kushtonte asgjë që fare mirë mund të linte një pjesë sado të vogël për vendet e rajonit. Dhe thoshte, ok, nga të gjitha këto, 6 vendet e rajonit do marrin dozat për mjekët e infektivit. Qoftë dhe për mjekët e infektivit. Dozën e parë të vaksinës e bëri drejtuesja e spitalit infektiv në Ataçollë. Më pas ishte radha e kryeministrit. Më herët ai kishte shpjeguar se unë do ta bëj vetëm për të dhënë mesazhin e qartë që vaksina jo vetëm është e sigurt, por vaksina është arma asgjësuese e këtij armiku të padukshëm. Përveç stadiumit Rëllbenja në Tiranë, vendet ku do të realizohen vaksinat do të ngrihen dhe në qytete të tjera, duke nisur me Shkodrën dhe Vlorën. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.